cine. Eu, aqui, s-a și patru rămâni în fel. Potiște, tăi mi-i fost prin zirocasă să artist. Potiște, blenacu. Potiște, corșari. Atu, pe priti, tamnată. Nu cțoim këta. Zguțoim. Ne însuze e djelit natën të një oficeri u shtrije. I cilë ja shtë qitë, i zelë në të, pas të fatë për të mbrojtë, të majtën. Dhe ja, pluraliste, tatare. Sektin, more, ku ka të pa? Super, komunista, super, fasiste. Pa e ku ka, se zdojnë kultur, zdojnë atë, zdojnë që ti tonë dhe të kojnë, këtëron, të marën zemër, për a thonë tonë, për nëtimin e pëshmisë të në, për familjen e të në, për tonë të shkatërojnë. Ajo mafje, shumë e drejtë, e cila, asë mafje në të gjitha sektor e pushtu nga ato. Mafja në mjekësi, mafja në bëjësi, sistem gjo baba, mafja në nëtim, sistem gjo baba, mafja më e tëshme në shkohë, në asim. E shkatëroj këtë danë. Dhe qithë rinja jo në dërme i për i to. Jo, jo Gjino Kastër, jo Shkote, jo e pasan, jo Durës, jo Tiran, ma e fmi në ty, le të qëjmë kam të atin, të qëjmë kam. Edhe për hatër, edhe për hatër të kynë e korifejme të mlajë, që banë histori për 70 vjetë në të skenë, artë e të mërgushme, jo ka ka ljohën, sërë gjanë, ashtë e papokurë. Po, 437 vjetë, Sala e datin të Shakespeare në Londër, e kam pa, kam lujt me anë. Njësu si do këtë për e 427 vjetë, njësu është edhe sëtë, për e majmë kam! Të ndukat! Asë 187 vjetë se për këtë datin vjenë, ku ka lujt i mali, i pa rishmi, si shpër del ma, i famshmi, Aleksandër Musiu. E majmë kam! Po ashtë më atë mërshme a posë, janë ishim në sa teatra, në atë Broadway, të cilët, alaj, i majnë në kam, edhe i rekonstruktojnë dhe parasesin të asignimin këtë rolën të tëne, të artisave të formësën, që njohin të tanë me e nëse kushka lujtë në ta. E pëse së makën kam një salë, e cilë ashtë të tëmë e qithë, gjakën e tanë njëse që ka përnu atë, edhe të gjithë ata që kanë interpretu. Por ja, mafja, muniste, kriminale, kadaviste, të më qita shkotëroj, përfitime të pista, dhe të mëri i deri aty, sa, ikë që të dini qonë, s'na përqenë kultura, s'na duhet artë, s'na duhet interpretimi, dhe në që hongën, manipulun edhe të gjithë artisat, tisa për artisat, të maj, i manipulun ma shpukurë. Në zërë edhe shimti, s'ka Robert në nikë që ka thanë të prishë të tati, për kumë rëzi, a i ka dalë zëtë fëtatit dhe e kam rritë dhe aty, me që të zërë në Loza Gjurgja, me me qëtë të tjetë, kam rritë dhe aty sa me në mësit të të farë në bama të punë, me në një tritë, një tjetë, që ju do një shkumë, nuk kanë shku në këshmijat të tyre, nuk e njohin asë, pak këshmijat të tyre, së dy vjetë e gjysë. Që o popën kam, se ta mëri të atin, ta thejnë, ta thejnë.